Sigal, compagnia mamma del sigurimeve o from kartonin e grelfi. Vetur e siguruar. Shtëpi e siguruar. Jetë e siguruar. Me vetëm 9600 lekë të reja në vit, ju jeni të siguruar të Sigal, veturën, shtëpinë dhe jetën tuaj. Nëse dëshironi të sigurohni, ka vetëm një emër. Sigal, pjesë e unika grup Austria.